Anëtari i listës Guxo, Kujtim Hajdari, ka rikujtuar fjalët e presidentit historik Ibrahim Rugova të vitit 2005, i cili kishte paralajmëruar që qytetarët të mos bien pre e mashtrimeve të Serbisë. Hajdari tha se vizioni i Rugovës për liri e pavarësi vazhdon të çojë përpara shtetin përmes udhëheqjes së presidentes dhe kryeministrit. Ai kritikoi PDK-në për lojë defetiste ndaj Serbisë, duke akuzuar se po e keqpërdor një pjesë të bashkësisë ndërkombëtare dhe po zhvillon propagandë me fake lajme për të dobësuar pozitën e Albin Kurtit. Faktet janë se Kosova është shtet i lirë, i pavarur, demokratik e sovran. Minoritetet në vend gëzojnë të drejta që nuk i ka asnjë pakicë tjetër në botë. Nuk do të ketë copëtim të Kosovës dhe kurrë më çizma të Serbisë nuk do të shkelin në tokën e shenjtë dardane, u shpreh Hajdari. Në vijim, shkrimi i tij i plotë. Çka pat deklaruar me vitin 2005, një vit para ndarjes nga jeta presidenti jonë historik Ibrahim Rugova: Nëse dëshirojmë si popull të dalim fitues ndaj Serbisë, mos u besoni mashtrimeve të saja. Përveç kësaj, presidenti Rugova posedonte një aftësi të jashtëzakonshme dhe vizion dhe dinte të vlerësonte vullnetin e madh të popullit për liri dhe pavarësi, të zgjonte tek populli dëshirën për angazhim dhe veprim. Dhe fatmirësisht për shtetin tonë sot këtë dëshirë dhe vullnet të trashëguar nga Rugova, populli jonë po e çon përpara me presidenten dhe kryeministrin në krye të shtetit. Mirëpo në anën tjetër sot fatkeqësia e popullit dhe shtetit tonë është se një pjesë e opozitës dhe në veçanti PDK-ja po i prin lojës defitiste të shtetit tonë përballë Serbisë. Dhe këtë në dy drejtime. Në njërën anë, duke keqpërdorë një pjesë të bashkësisë ndërkombëtare se gjoja PDK-ja është garantuese e paqes në Kosovë, sigurisht me politikën e saj nënshtruese ndaj Serbisë, duke e vënë gjithnjë në pjatë ndarjen e veriut të Mitrovicës, duke thënë se atë s'mund ta mbajmë më me njësi policore dhe, në anën tjetër, duke krijuar rrethana të reja të fushatës së egër dhe sulmeve përmes propagandës së mashtrimeve, tani më jo më përmes kërcënimeve direkte të vrasjeve, siç e patëm bërë pas luftës në Kosovë, por me fake lajme, të cilat po i hedhin në treg përmes mercenarëve të vet në mediume televizive që me to të mund të shërbejnë Serbisë dhe një pjese të bashkësisë ndërkombëtare me qëllimin për të dobësuar pozicionin politik dhe kombëtar të Albin Kurtit. Pse e bëjnë këtë? Një herë, një bashkëpunëtor i presidentit amerikan Wilson kishte thënë: Përvoja e gjatë politike më kishte mësuar se të paditurit dhe të shiturit është e pamundur ta bindësh me fakte, dhe faktet janë e Kosova është shtet i lirë, i pavarur, demokratik dhe sovran, cep më cep në territorin e vet, dhe se minoriteti serb dhe minoritetet e tjera jo serbe i gëzojnë të drejtat, të drejtat më të avancuara që s'i ka asnjë pakicë tjetër në botë. Dhe të gjithë ata që po kërkojnë destabilizim politik dhe të sigurisë së Kosovës, me maska dhe pa maska, në Kosovë, Shqipëri apo Serbi le ta dinë se s'ka dhe s'do të ketë copëtim të Kosovës dhe se çizma e ushtarit dhe policit të ish-okupatorit dhe regjimit fashist të djeshëm dhe të sotshëm serb kurrë më s'do të shkelë në tokën e shenjtë dardane.